إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira amma ba'd. Të gjitha lavdërimet I takojnë Allahut subhanahu wa ta'ala. Atë lavdërojmë, ndihmë dhe falje vetëm prej Tij kërkojmë. I kërkojmë mbrojtje Allahut nga keqja vetëve tona dhe punëve tona. Atë që udhëzon Allahu nuk ka kusht ta humb, ndërsa atë që e çojë në humbje nuk ka kusht ta udhëzoj. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç Allahut vetëm pa ortak. Po ashtu dëshmoj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është robi dhe I dërguari I Tij. Lëvdata e shumt dhe shpëtimi I madh I Allahut qoftë mbi të, mbi familjen dhe shokët e tij, si dhe mbi të gjithë ata që I pasuan ata me përpikmëri deri ditën e Kiametit në vijim. Vëllezër të nderuar, vazhdojmë mësimin në librit Gjunahet e mëdha të Imam Adh-Dhahabiut, Allahu më shëroft, me komentim dhe shpjegim të Sheh Suleman Ar-Ruhailit, Allahu e ruaj. Thot Sheh Suleman Ar-Ruhaili, Allahu e ruaj, se mexhliset e dijes janë prej kopshteve të xhenetit. Janë prej kopshteve të xhenetit dhe besimtari dhe besimtarja gëzohen kur gjen një kopsht prej kopshteve të xhenetit në dunja. Kështu që ata gëzohen dhe kënaqen në këto kopshte, si dhe kërkojnë mirësinë dhe hajrin e tyre. Po ashtu kërkojnë dhe bereqetin e tyre, kërkojnë dhe që të ndriçohen me dritën e tyre. Dhe ky mexhlis që neve mbajmë është mbahet pra për të shpjeguar një libër që është mjaft I mrekullueshëm dhe I dobishëm dhe mjaft I nevojshëm për muslimanët sot. Pasi ummeti Islam ka nevojë tepër të madhe në këtë kohë për dije të dobishme. Njerëzit e këqij, njerëzit e sherrit kanë fluturuar me të keqen e tyre dhe e përkrahin, ndihmojnë dhe bashkëpunojnë me njëri tjetrin dhe I rrëmbejnë pra bijat dhe bijtë e muslimanëve në çdo vend. Pra bidatet dhe devinimet apo shirkijatet të cilat I thrasin pra të rit dhe të rejat dhe që u azbukurojnë atyre këto të këqija, nuk I qëndron, pra nuk I del ball që t'i bëj ball këtyre njerëzve të devijuar askush tjetër përveç se njerëzve të dijes, njerëzët që kanë dije. Po ashtu nuk mund t'i bëhet ball këtyre me ndonjë gjë tjetër përveç se me dije të dobishme. Ndaj, obligohet për muslimanët, në përgjithësi dhe sidomos në veçanti për nxënësit e dijes, që t'i kushtojnë rëndësi dhe kujdes kërkimit të dijes. T'i kushtojnë rëndësi dhe kujdes, po ashtu edhe për hapjes së dijes. Dhe të mos e harxojnë dhe të angazhojnë kohën e tyre me gjëra që nuk ka dobi në to, sikurse janë grindat dhe polemikat që nuk sjellin ndonjë hajër dhe dobi tek njerëzit, apo që të merren me thashëtheme dhe të përsërisin fjalë për çështje të ndryshme të cilat nuk kanë dobi. Madje edhe nëse mund të kenë dobi një herë apo dy herë, por se përsëritja e tyre nuk ka dobi. Prandaj që obligohet për kërkuesin e dijes që mos ta humbasi atë përpjekjen e tij dhe as kohën e tij për gjëra që nuk I bëjnë dobi, por se ta shfrytëzoj atë me gjëra që I bëjnë dobi atij dhe në përgjithësi muslimanëve. Sot, me lejen e Allahut, pasi përfunduam radhën e kaluar gjunahun e 4 të madh që ishte lënia e namazit, sot do të vazhdojmë me një gjunah të madh tjetër dhe për këtë për këtë Imam Adh-Dhahabiu, Allahu më shëroft, thot gjunahu I 5 I madh është
mosdhënia e zakatit. Është mosdhënia e zakatit. Kto Sheh Sulejman Roheli shpjegon dhe thot se ky është gjunahu i pestë i madh prej gjunaheve të mëdhaja. Dhe ai është pikërisht mosdhënia e zakatit. Dhënia e zakatit është shtylla e tretë prej 5 shtyllave mbi të cilat ndërtohet dhe ngrihet Islami. Dhe ajo është shoqëruese e namazit. Do të thotë që ai gjithmonë përmendet bashkë me namazin, pra zakati përmendet gjithmonë bashkë me namazin në librin e Allahut, pra në Kur'an dhe në Sunet. Dhe kryerja e këtij obligimi për atë person që e ka obligim atë është farz dhe obligimi i prerë, për cilin kanë rënë dakord të gjithë dietarët. Pra të gjithë janë unanim që për atë që është obligim që ta japi zakatin, ai e ka thot obligim të prerë që ta japi atë. Dhe zakati është një drejt e obliguar në pasuri të caktuara, të veçanta, me kushtet të caktuara dhe të veçanta dhe për kategori të veçanta. Prandaj që zakati nuk është gjë tjetër vetëm se një sasi shumë e vogël e pasurisë që jepet. Dhe jo të jepet e gjithë pasuria, por se është një pasuri pra e veçantë. Dhe kjo nuk obligohet për çdo person, por se zakati është obligim për të pasurit sipas peshores së shariatit. Megjithë faktin se zakati është obligim për kategoritë veçanta të pasurisë, mirë po disa prej dobive të mëdha të tij i kthehen edhe vetë personit që e jep zakatin. Edhe vetë personit që e jep zakatin në aspektin që pasuria e tij shtohet, zhvillohet, shtohet dhe ka bereqet, si dhe pastrohet nga të këqijat e saj. Ndërsa mosdhënia e zakatit, thot shehu, është gjunah i madh prej gjunaheve më të mëdha dhe kjo me unanim të gjithë dietarëve. Madje është një gjunah i shëmtuar me unanimin e gjithë dietarëve. Mirë po, mosdhënia e zakatit nuk shpëton nga dy kategori. E para, ose që të jetë pra mosdhënia e zakatit, ose që kjo ndodh për shkak se njeriu e mohon obligueshmërinë e zakatit, ose ndodh për shkak se ai është koprac. Është koprac ose neglizhon në lidhje me çështjen e zakatit. Pra, mosdhënia e zakatit ose mund ndodh pra për shkak se ai e mohon obligueshmërinë e tij, kështu që mosdhënësi i zakatit këtu është dy llojesh. Domethënë, ai i cili nuk e jep zakatin për shkak se e mohon obligueshmërinë e tij, pra është dy llojesh. E para, ky ose është një njeri i cili është ignorant, nuk ka dije rreth dispozitave të zakatit. Dhe realisht është i tillë. Për shkak se ose është i ri në Islam, ose për shkak se ai është rritur dhe jeton në vende jashtë qyteteve. Pra, ose jeton në vende pra ku nuk ka dije, nuk përhapet dije dhe nuk mësohen dispozitat e zakatit. Një njeri i tillë është i justifikuar dhe nuk konsiderohet dhe nuk shpallet mosbesimtar, por se obligohet që ai të mësohet. Obligohet që atij të mësohen dispozitat e zakatit. Dhe se dhënia e zakatit është obligim për atë që ka pasurinë e caktuar pra për dhënien e zakatit. Dhe nëse ai mësohet dhe e pranon dhënien e zakatit, atëherë mbi të nuk bëhet tekfir, pra nuk shpallet mosbesimtar. Ama nëse ai mësohet, pra i bëhet e ditur që e ka obligim dhënien e zakatit, dhe pastaj nuk pranon ta jap atë, por se e mohon obligueshmërinë e tij edhe mbasi që bëhet e ditur ajo, atëherë çështja e tij kthehet tek çështja e dytë që do përmendim tani.
Pra ai merr gjykimin e kësaj çështje që neve do të përmendim tani. Pra lloji i dytë tani është ai i cili e mohon obligueshmërinë e zakatit edhe pasi që mëson që dhënia e zakatit është obligim. Madje edhe nëse ai pretendon se nuk e di, nuk ka dije, ai prap, ndërkohë që nuk është i tillë pra, që të jetë ignorant, por se thjesht pretendon se është i paditur, sepse thot dija në lidhje me zakatit është diçka thot që është e përhapur, është diçka që muslimanët e dinë, nuk është diçka e panjohur. Pra ajo është diçka e ditur në fenë islame që është obligim. Prandaj që një njeri i tillë që e mohon obligueshmërinë e zakatit, edhe mbasi që i bëhen me dija e tij për obligueshmërinë e tij, atëherë ai është mosbesimtar me unanimin e gjithë dietarëve. Pra konsiderohet i dal prej fesë islame. Dhe nëse ai vdes, nuk lejohet që të varroset në varrezat muslimanëve, dhe as që t'i falet namazi i xhenazës, dhe kjo me unanimin e gjithë dietarëve. Ka thënë Ibn Abdul Barr, Allahu më shiroft, amma man mana'aha jahidan laha fa hiya riddatun bil ijma'. Thot sa i përket atij që nuk e jep zakatin, duke mohuar obligueshmërinë e tij, atëherë ajo quhet ridde, dalje prej fesë me unanimin e gjithë dietarëve. Ndërsa Nawawiu, Allah më shiroft, ka thënë man ankara fard az-zakati fi hadhihi al-azman, yani fi azmanihi, kush e mohon thot obligueshmërinë e zakatit në këtë kohë, do më thonë në kohën e tij, kana kafiran bi ijma'il muslimin, ai konsiderohet mos besimtar me unanimin e gjithë dietarëve. Pse ka thënë Nawawiu, Allah më shirof, në këtë kohë? Pra në kohën e tij ka për qëllim. Sepse dija në kohën e tij ishte përhapur tej mase. Dhe ky person që e mohon obligueshmërinë e zakatit, ai është mohues i diçkaje që dihet prej fesë që është e domosdoshme. Pra dihet fetarisht që ajo është e domosdoshme. Madje ai konsiderohet mohues për gënjeshtrues i Kuranit dhe i Sunetit. Dhe Ibn Qudama, Allahu më shiroft, ka përmendur shtjellimin që neve përmendëm pak më lart, duke thënë se kush e mohon obligueshmërinë e zakatit nga pa dija dhe është prej atyre që realisht nuk kanë dije lidhje me të, kjo thot për shkak se është i ri në fe, ose për shkak se është rritur në një vend larg qyteteve, pra ku nuk ka dije, atëherë ky njeri i bëhet e ditur obligueshmëria e zakatit dhe nuk gjykohet mbi të se është mosbesimtar, por se ai është i justifikuar. Pra, ai që mohon obligueshmërinë e zakatit, ai konsiderohet mosbesimtar dhe i dal nga feja. Ndërsa kategoria e dytë është ai që nuk e jep zakatin, jo duke mohuar obligueshmërinë e zakatit, por se e neglizhon çështjen e zakatit, apo tregohet koprac në dhënien e zakatit. Atëherë për këtë person dietarët kanë rënë mos pajtim me njëri tjetrin, pra në lidhje me gjykimin e tij, a konsiderohet mosbesimtar apo konsiderohet musliman. Kështu që disa prej selefëve, prej sahabëve dhe tabiinëve dhe Imam Ahmedi në një transmetim të tij, të gjitha kanë mendimin se ai është mosbesimtar, sikurse personi që e mohon obligueshmërinë e zakatit. Pra del prej feje dhe konsiderohet i pa fe. Kjo për shkak se Allahu subhanahu wa taala thot në librin e tij: fa in tabu wa aqamu s-salata wa atawu z-zakata fa ikhwanukum fi d-din. Nëse ato pendohen, e falin namazin dhe japin zakatin, atëherë janë vëllezërit tuaj në fe.
Po ashtu Allahu subhanahu wa ta'ala thot, fa in tabu wa aqamu s-salata wa atavu z-zakata fa khallu sabilahum. Nëse ata pendohen, e falin namazin, e japin dhe zakatin, atëherë lërini ata në rrugën e tyre. Pra dietarët kanë thënë që Allahu subhanahu wa ta'ala ka kushtëzuar për Islamin pendimin nga shirku, faljen e namazit dhe dhënien e zakatit. Mirë po, shumica e dietarëve kanë mendimin se ai i cili nuk e jep zakatin duke pohuar obligueshmërinë e tij, pra e beson që është obligim të jepet, por se nuk e jep, për shkak siç e tham nga kooperacia dhe për shkak se neglizhon në këtë çështje, e konsiderojnë atë që ka bërë një gjunah të madh prej gjunaheve të mëdha. Dhe ky njeri është i kërcënuar me dënim. Është i paralajmëruar se do të ketë dënim edhe në dunja edhe në ahiret. Mirë po nuk konsiderohet mosbesimtar. Pra nuk del prej fesë islame dhe Sheh Sulejman Roheli Allahu ruajt thotë dhe pikërisht ky është mendimi më i saktë. Sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë për mosdhënësit e zakatit që ditën e Kiametit, pasi që përmendi se ata do të dënohen, tha thumma yara sabilahu imma ila al-janna wa imma ila an-nar. Pastaj, mbasi që marrin dënimin për shkak se nuk e kanë dhënë zakatin, ai do të shikojë rrugën e tij ose për në xhennet ose për në zjarr. Dhe ky transmetim është tek Sahihu i Muslimit. Pra, nëse do të ishte mosbesimtar, thot, atëherë ai nuk do të kishte rrugë tjetër veç se rrugës për në zjarr. Mirë po duke qenë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam njoftoi se ai mund të jetë edhe prej banorëve të xhenetit, atëherë nga kjo neve kuptuam se ai nuk është mosbesimtar, por se konsiderohet që ka bërë një gjunah të madh prej gjunaheve të mëdha. Dhe Imam Dhahabiu, Allah me shiroft, do t'i përmendi pak më poshtë argumentet në lidhje me këtë që përmendëm. Ndaj Imam Dhahabiu thot, ka thënë Allahu i lartësuar, wailul lil mushrikina alladhina la yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum kafirun. Thot mirë për idhujtarët, të cilët nuk e japin zakatin dhe ndaj ahiretit ata janë mohues, janë mosbesues. Këtu Sheh Sulejman Roheli thot se ky në lidhje pra me këtë ajet madhështor, dietarët kanë 3 mendime dhe 3 komentime. Mendimi i parë është se këtu ku thotu mirë për idhujtarët, fjala mirë këtu do të thotë është për qëllim xhehenemi, është për qëllim dënimi dhe qelbi i banorëve të zjarrit, që del nga banorët e zjarrit, do të jetë dënim, pra do të pihet nga idhujtarët, që nga cilësitë e tyre është se ata nuk e pranojnë dhe nuk e besojnë se dhënia e zakatit është obligim. Madje ata mohojnë edhe ringjalljen, mohojnë edhe se do të ketë dënim dhe shpërblim ditën e Kiametit. Pra mohojnë ringjalljen fare. Pra mjerimi për këtu është për qëllim këtu xhehenemi, është për qëllim dënimi dhe është për qëllim dhe qelbi i banorëve të zjarrit, sikurse njihet thot shehu. Për kë bëhet fjalë? Për ata të cilët nuk e pranojnë obligueshmërinë e zakatit. Përkundrazi e mohojnë obligueshmërinë e saj dhe nuk e besojnë atë. Të tillët janë idhujtarët dhe mushrikët. Dhe kjo është cilësia e tyre e pandashme. Është cilësia e tyre e pandashme. Pra nga kjo u bë e qartë dhe u bë e ditur se mohuesi i obligueshmërisë së zakatit është mosbesimtar, mushrik, dhe kjo është cilësi e pandashme e tij. Ndërsa mendimi i dytë, thot shehu,
është se kuptimi i ajetit, pra kur thot wailun, mirë për idhujtarët, është për qëllim thot xhehenemi, dënimi i tij dhe qelbi banorëve të zjarrit. Do të jetë pra për idhujtarët, të cilët nuk e japin zakatin tek njerëzit që e meritojnë zakatin, pra tek të varfrit, dhe nuk e përmbushin zakatin, nuk e çojnë pra në vendin që i takon. Madje ata e mohojnë ringjalljen dhe dënimin dhe shpërblimin. Dhe kështu, ky ajet i bie të jetë argument se mosdhënia e zakatit në mënyrë absolute është gjuna i madh prej gjunave të mëdhaja dhe personi pra që nuk e jep zakatin do të dënohet në zjarr dhe do të dënohet me mjerim, që neve thamë mjerimi është ose xhehenemi, ose qelbi i banorëve të zjarrit, ose dënimi. Dhe në bazë të këtyre dy mendimeve, thot shehu, ajeti tregon atë që deshte të thoshte Imam Adh-Dhahabiu, Allah më shëroft, që mosdhënia e zakatit është gjunah i madh për gjunave të mëdhaja, qoftë kjo kur e mohon atë, konsiderohet se kur e mohon atë thot konsiderohet gjunah i madh kufri. Apo qoftë kur nuk e jep thot nga kooperacia dhe nga neglizhenca ndaj saj, atëherë kjo është gjunah i madh poshtë kufrit. Pra në të dyja rastet thot është gjunah i madh. Porse në një rast gjunah i madh kufri, kurse në rastin e dytë gjunah i madh që është poshtë kufri. Është dhe një mendim i tretë ku kuptimi i këtij ajeti ku thot alladhina la ya'tuna az-zaka, ata të cilët nuk e japin zakatin, është për qëllim ata të cilët nuk e përmbushin tauhidin, ose nuk i pastrojnë zemrat e tyre me tauhid, ose nuk e thon fjalën la ilaha illallah. Mirë, po ky ajet thot shehu i bie që nuk ka lidhje fare me zakatin për cilin neve po flasim. Pra i bie që nuk ka lidhje fare me cilin neve po flasim. Prandaj që Imam At-Tabariu, Allah më shëroft, thot ka argumentuar duke nxjerr pas se mendimi më i saktë në lidhje me tefsirin e këtij ajeti është se ky ajet ka lidhje me zakatin që njihet, pra me zakatin e pasurisë. Sepse zakati kur përmendet, ajo që shkon ndërmend është për qëllim zakati i pasurisë. Dhe pikërisht kjo është. Pra ajeti është për zakatin e pasurisë, pra që njihet ke mbar muslimanët, me cilën ka ardhur sheriati. Dhe kjo tregon sikur se përmendëm se mosdhënia e zakatit është gjuna i madh prej gjunaheve të mëdhaja. Pra përfundimi është se ai është gjuna i madh prej gjunaheve të mëdhaja kur nuk jepet nga kooperacia dhe neglizhenca. Pastaj Imam Dhahabiu, Allahu më shëroft, thot, po ashtu Allahu i lartësuar ka thënë والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Dhe ata të cilët grumbullojnë arin dhe argjendin dhe nuk e shpenzojnë atë në rrugë të Allahut, ata përgëzoj me dënim të dhimbshëm. Ditën kur ari dhe argjendi apo pasuria e tyre do të nxehet mbi zjarrin e xhehenemit. Dhe me të do të digjen balli i tyre apo ballat e tyre, do të digjen anët apo brinjet e tyre, dhe do digjen shpinat e tyre. Kjo është ajo që ju grumbulluat për vetët tuaj, ndaj shijojeni atë që ju grumbulluat.
këto Sheh Sulejman Ruheli, Allahu rujt, shpjegon dhe thot se ky ajet madhështor është kërcënim i rënd për mosdhënësin e zakatit pra ditën e Kiametit. Pra është kërcënim i rënd që ai do të ndëshkohet në ditën e Kiametit. Ndaj, ata të cilët e grumbullojnë arin dhe argjendit dhe pasurit dhe nuk e nxjerrin zakatin e tyre, ata janë të paralajmëruar dhe të kërcënuar me një dënim shumë të dhimbshëm në ditën e Kiametit. Pra në ditën kur do dalin para Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe kjo para se të futen në zjarrin e xhehenemit. Para se të futen në zjarrin e xhehenemit, pasuritë e tyre do të nxehen në zjarrin e xhehenemit. Derisa të marrin flak. Dhe kur të marrin flak, pastaj me to do të digjen fytyrat e tyre dhe ana e tyre apo brinjet e tyre bashkë me shpinën dhe korrizet e tyre. Dhe disa prej dietarëve kanë thënë se mosdhënësi i zakatit, ai që nuk e jep zakatin, ai e rrudh fytyrën e tij përpara të varfrit. Pra, ose ai e mrol edhe e rrudh fytyrën e tij përpara të varfrit, ose i kthen anën me qëllim që ai të largohet, ose i kthen shpinën atij. Kështu që ditën e Kiametit, ky njeri do të ndëshkohet pikërisht në këto gjymtyrë të tij. Pra i digjet fytyra me të cilën ai ngrysej dhe mbrojlej përpara të varfrit kur i kërkohej zakati, po ashtu i digjet, këtu përdoret fjala i hekuroset, domethënë digjet me hekur apo me pasurinë e tij, ana e tij që ai i kthente të varfrit dhe shpina dhe korrizi i tij me cilin ai i kthente shpinën. Dhe u thuhet atyre për t'ia mbyllur gojën që kjo është ajo që ju mblidhnit për veten tuaj. Që ju mblidhnit për veten tuaj. Dhe kush është rezultati që ata mblodhen? Është rezultati këtë dënim me të cilin ata dënohen për shkak se e mblodhen këtë pasuri dhe nuk e nxorën zakatin. Dhe do i thuhet shijojeni pra dënimin për shkak të asaj që ju grumbullonit. Pra kjo pasuri që ju u treguat koprac për ta dhënë atë, për të nxjerrë zakatin e saj, ju do të dënoheni sot për shkak të saj. Dhe ka ardhur sqarimi i kësaj gjëje, po ashtu edhe në sunetin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, dhe Imam Dhahabiu, Allah më shëroft, e ka përmendur apo i ka përmendur argumentet në lidhje me këtë, sikurse do t'i dëgjojmë tani në vazhdim. Ndaj Imam Dhahabiu çfarë thot? Thot, po ashtu ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk ka ndonjë pronar devesh, apo pronar lopësh, apo pronar baktish, të cilat kullosin vetë dhe nuk kanë nevojë që t'i japin me ngrën pronari i tyre. Dhe nuk e japin zakat dhe nuk e jep zakatin e tyre, përveç se ditën e Kiametit, kjo pasuri e tyre do të vinë duke qenë më të mëdhaja se sa që kanë qenë pra në dunja dhe më të shëndosha. Dhe do t'a godasin atë me brirët e tyre. Dhe do t'a shkelin atë me thundrat e tyre. Dhe sa herë që mbaron e fundit prej tyre se godituri apo se shkeluri, vjen e para prej tyre dhe vazhdon sërish. Pra duke ndëshkuar atë. Derisa të gjykohet, derisa të bëhet gjykimi midis gjithë njerëzve. Koha e secilës në atë ditë, pra koha në ditë është 50.000 vjet. Pastaj mbasi që ta përjetoj këtë dënim, ai do të shikojë rrugën e tij, ose drejt xhenetit, ose drejt zjarrit. Dhe nuk ka pronar thesari, pra ari dhe argjendi, që nuk e jep zakatin e tij, përveç se
kjo pasuri dhe ky thesar që ai ka do t'i shndërrohet atij në ditën e Kiametit në një gjarpër aqra, gjarpër tullac thotu, që ka për qëllim gjarpër pa flok, dhe siç do ta dëgjojmë është për qëllim gjarpër i cili është shumë helmus, që quhet, e kanë quajtur tullac pa flok. Dhe këtu thot Sheh Sulejman Roheli, thot ky hadith është i transmetuar nga Imam Muslimi, pra një pjesë e tij dhe një pjesë nga Imam Buhariu. Dhe ajo që ndodhet te Imam Buhariu thot ma min sahibil ibl, nuk ka pronar devesh dhe as pronar lopësh dhe as pronar baktish që kulloten vet, pra nuk kanë nevojë që t'i ushqesh, sepse baktit apo kafshët të cilat i mban me ushqim pronari i tyre, për to nuk ka obligim zekati. Pra ato kullosin vet dhe nuk kanë nevojë që të ushqehen. Kullosin vet ose gjatë gjithë vitit ose pjesën më të madhe të vitit. Pra për këto nuk ka zekat. Pra ai cili posedon këto që kullosin vet dhe që ka obligim zekatin, ai nuk e jep zekatin, ose për shkak se është koprac, domethënë nuk e jep për shkak se është koprac, thot. Një njeri i tillë ditën e gjykimit do të shtrihet ose me shpinën e tij ose me barkun e tij në një tokë të hapur dhe të gjerë dhe të sheshtë, e të lëmuar. Dhe aty pastaj do të vinë pasuria e tij prej baktive, lopëve dhe deveve, dhe do fillojnë pra ta godasin atë dhe ta shkelen atë. Dhe ato do të jenë më të mëdha se sa që kanë qenë dunja dhe më të shëndosha. Dhe thot shehu që asnjëra prej tyre nuk do të mungoj, që të gjitha që ka pas ai pasurinë në dunja do të vinë dhe asnjëra nuk do të mungoj dhe do ta shtypin me thundrat e tyre dhe do ta godasin me brirët e tyre. Dhe asnjëra prej tyre nuk do jetë pa brirë në atë ditë. Nuk do jenë pa brirë siç janë qytat, që janë të lindura, apo që do jenë pa brirë që nga, si thush, aksidentet e ka humbur brirën. Jo, që të gjitha do të jenë me brirë dhe do ta ndëshkojnë këtë njeri. Pra thot, sa herë që ato kalojnë, kalon e para dhe e ndëshkon atë. Kalojnë gjitha me radhë deri tek e fundit dhe kështu vazhdojnë përsëritet kjo gjë, thot, në një periudhë kohe 50.000 vjet që është ajo ditë. Domethënë në ditën e Kiametit, thot, në atë ditë, pra që është dita e frikës, do të dënohen me këtë lloj ndëshkimi përpara se të futen në zjarrin e xhehenemit. Pra nëse Allahu dëshiron që t'i fusi në zjarr, pra do të ndëshkohen me këtë lloj ndëshkimi. Pra ajo që kuptohet në pamje të parë dhe në kuptimin të parë të këtij hadithi, thot shehu, është se mosdhënësi i zekatit do të dënohet me këtë lloj dënimi përpara se të futet në xhenet dhe përpara se të futet në zjarr. Dhe në fund fare pastaj do t'i thuhet apo do t'i tregohet rruga e tij. Edhe do ta shikoj rrugën e tij ose për në xhenet ose për në zjarr. Pra thot shehu, ky lloj dënimi do të zbatohet mbi të derisa të përfundojë gjykimi midis robërve ditën e gjykimit dhe deri pastaj në fund ai ose do të shkojë në zjarr ose do të shkojë në xhenet. Dhe kjo tregon se ai i cili nuk e jep zekatin e deveve, e lopëve dhe e baktive nga kooperacia e tij dhe nga neglizhenca, thot do të dënohet me këtë lloj ndëshkimi. Mirë po thot, nga morën vesh ne, thot shehu, që do të dënohen për shkak të kooperacisë dhe neglizhencës. Pra kush është argumenti? Thot, e morën vesh nga fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku thot, pastaj ai do të shikojë rrugën e tij ose për në xhenet ose për në zjarr. Sepse po të kishe qenë se do të konsiderohesh mos besimtar, atëherë ai nuk do të kishte parë rrugë tjetër
përveç rrugës drejt zjarrit. Po përderisa thot ose për në xhenet ose për zjarr, atëherë me këtë kuptojmë që ai nuk e ka mohuar obligueshmërinë e zakatit edhe nuk e ka dhënë atë për shkak të kooperacisë. Prandaj që duke qenë se ka bërë nga kooperacia, atëherë nuk është kufër, por është gjuna dhe kështu në fund ai prap do të shikojë rrugën ose për në zjarr ose për në xhenet. Pastaj thot hadithi dhe nuk ka pronar të ndonjë thesari apo pasurie që e mbush kuotën e vet dhe nuk e jep pra zakatin pasi që i ka hyrë dhe koha, që është një vit, veç se kjo pasuri në ditën e gjykimit do t'i shndrohet këtij, thot, në një gjarpër tullac. Dhe këtu ko thot Aqra, që i thot tullac, disa prej dietarëve kanë thënë që kjo për shkak pra, siç e përmendëm, helmi të rënd që ka ky. Quhet Aqra. Dhe ky gjarpër do ta ndjek këtë person që nuk e ka nxjerr zakatin. Ditën e gjykimit do t'i shkojë nga mbrapa duke ndjekur me gojë hapur. Do ta ndjek atë me gojë hapur kudo që ai të shkojë. Dhe ky nga frika normalisht do të largohet. Mirë, po ai do ta ndjek atë gjatë gjithë kohës. Dhe do t'i thotë që kjo është pasuria jote që ti tregohesh koprac për ta dhënë zakatin e saj. Dhe do ta thrasë aty ti thot, merre pasurinë tënde që ti e fshehje atë dhe nuk jepsh zakatin. Dhe ajo është brenda meje, pra brenda gjarprit. Sepse Allahu nuk ka nevojë thot për këtë pasuri. Kështu thot gjarpri ndjek atë këmba këmbës, derisa kur ky person nuk shikon pra që ka rrugdalje, atëherë detyrohet që të fusi dorën e tij te ky gjarpër që është i frikshëm për të marrë pasurinë e tij pra që e ka grumbulluar në dunja. Mirë, po në moment që ai fut dorën e tij, thot gjarpri e ka fshon atë. Gjarpri e ka fshon atë. Pra ky është dënimi i atij personi që nuk e nxjerr zakatin e pasurisë së tij. Ndërsa tek Buhari thot atij që Allahu i ka dhënë pasuri dhe nuk e jep zakatin e asaj pasurie, atij do t'i shndërrohet pasuria e tij në ditën e gjykimit, thot, në një gjarpër, thot Aqra, pra që është tullat. Dhe nuk është për qëllim, thot, që thjesht do t'i bëhet iluzion, por se do t'i shndrohet, do t'i bëhet, thot, realisht, thot, në një gjarpër, do të kthehet realisht në një gjarpër, thot, dhe do ta ndjek atë. Dhe ai gjarpër thot do të ketë 2 pika të zeza mbi sytë e tij. Dhe do t'i mbështillet thot rreth qafës në ditën e Kiametit dhe do t'i thot dhe do ta kapi për 2 faqet e tij, pra duke ja hapur faqet e tij dhe do t'i thot që un jam pasuria jote, un jam thesari yt. Dhe kjo tregon, thot shehu, për ndëshkimin e personit që nuk e jep zakatin e pasurisë së tij, ndëshkimin që do të ketë para se të futet në zjarrin e xhehenemit në ditën e Kiametit. Pra ai do të ndëshkohet me këtë gjë para se të futet në zjarr, me këtë lloj ndëshkimi. Pastaj pas ndëshkimit, ndoshta Allahu e fal atë dhe e fut në xhenet, por ndoshta Allahu nuk e fal atë dhe e fut në zjarrin e xhehenemit. Ngelen dhe 2 etherët shkurtra edhe inshallah mbarojmë. Thot Imam Adh-Dhahabiu, Allah më shëroft, po ashtu thot Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, i ka luftuar ata të cilët nuk pranuan që ta japin zakatin. Dhe ka thënë Abdullah, domethënë ka thënë Abu Bekri, law mana'uni iqalan kanu yu'addunaha ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam laqataltuhum ala man'iha. Thot, si kur të ndaloheshin, mos pranonin që të ma jepnin një litar që ja kanë pas dhënë të dërguarit Allahut sallallahu alaihi wasallam, unë do t'i luftoja ata për mos pranimin e tyre që të japin këtë litar.
Dhe thot Sheh Sulejman Roheli, Allah rujt se ky hadith dhe këtë herë thot, pra kjo është që e kanë transmetuar Buhari dhe Muslimi. Dhe thot domethënë aty ku thot ka thënë Abdullah është përqind ka thënë Abu Bekri, që pra nëse ato do të refuzojnë që ta japin një litar, të cilin e kam pas dhënë thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, atëherë unë do t'i luftoj ata për mosdhënien e saj. Dhe këtu ku përmendet fjala litar, disa prej dietarëve thot është për qëllim thot zekati një viti. Është për qëllim zekati një viti. Edhe është quajtur thot litar, sepse në përgjithësi në zekat thot litari është pjesë e baktive. Pra vjen bashkë me baktit, sepse baktit kur sillen lidhen me litar. Ndërsa disa prej dietarëve kanë thënë që ajo që është për qëllim me fjalë litar, do më thonë litar që obligohet nga zekati. Për litarin thotë shehu nuk ka zekat. Nuk jepet zekati. Mirë po thot, ai futet bashk me pasurinë thot tek e cila obligohet zekati. Pra siç e përmendëm, litari me litar lidhen baktit dhe vjen bashk me baktit. Pra thot Abu Bekri, sikur edhe një litar që e kam pas dhënë kohën e pejgamberit alayhis salam, edhe ata nuk e japin tani, unë do t'i luftoj për këtë litarin. Pra thot, ato e jepnin kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thot, dhe unë do t'i luftoj ata për mosdhënien e saj. Dhe ky është ndëshkim për ta në dunja. Pra për ata që e ndalojnë dhënien e zekatit. Është ndëshkim për ta në dunja, për mosdhënësit e zekatit, të cilët nuk janë nën autoritetin e imamit apo prisit. Nuk janë nën kontrollin e tij. Pra ato luftohen. Dhe këto ose nuk e japin, ose luftojnë që mos ta japin. Pra në të dyja rastet, dënimi i tyre në dunja është që luftohen. Pra edhe kur nuk e japin pa luftuar, pa edhe kur luftojnë që mos ta japin. Në të dyja rastet, ata luftohen dhe kjo është dënimi në dunja. Ndërsa ai i cili nuk e jep zekatin dhe nuk është pra në autoritetin e imamit apo nën kontrollin e tij, do me thënë që imami apo prisi i atij vendit nuk ka mundësi që ta mori zekatin prej tyre me forcë. Për shembull, një grup i caktuar bëhen bashk dhe futen për shembull në një kështjell. Aty nuk ka çfarë t'i bëj prisi. Atëherë ai detyrohet që t'i luftoj ata. Madje ata jo vetëm që nuk e japin zekatin, por se edhe luftojnë që mos ta japin zekatin. Pra, kjo me unanimin e gjithë dietarëve, njerëz të tillë pra luftohen. Luftohen. Dënimi i tyre është që luftohen për shkak të mosdhënies së zekatit. Madje të gjithë sahabët kanë rënë unanim për këtë çështje. Dhe thot shehu që ky është dënimi i tyre në dunja dhe ky është thot dënim shumë i rëndë, që muslimanët thot nën flamurin e prisit, në një flamur të vetëm i luftojnë këto njerëz të cilët nuk e japin zekatin, apo që luftojnë për të mos e dhënë zekatin. Dhe ky është një ndëshkim shumë i rëndë për ta. Dhe thot keni kujdes, thot ose vini re, thot këtu neve tham që kjo është dënim për atë që nuk e jep zekatin dhe nuk është nën autoritetin e imamit dhe nën kontrollin e tij, apo që lufton që mos ta japë zekatin. Ndërsa ai person që është nën kontrollin dhe autoritetin e prisit nuk luftohet thot, por se neve do ta përmendim se çfarë pra dënimi ka ai në këtë botë, do ta përmendim më vonë në dasht Allahu. Dhe këtu përmendim këtë transmetimin pra e fundit apo ajetin e fundit për këtë mexhlis.
Thot Imam Dhahabiu, Allah më shëroft, po ashtu Allahu i lartësuar ka thënë: ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شرا لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. Thot, dhe mos mendoni, dhe kursesi mos mendoni se ata të cilët tregohen koprac me atë që i ka dhënë Allahu nga mirësia e tij, se ajo është më e mirë për ta. Përkundrazi, ajo është më e keqe për ta. Dhe pasuria pra, për cilën ata u treguan kopras, ditën e Kiametit do t'u vihet rreth qafës dhe vetëm Allahut i takon trashëgimia e qiejve dhe tokës, dhe Allahu është i gjithditur për atë që ju veproni. Thot shehu, Allahu e ruajt, pra mos mendo kursesi o i dërguari ynë, se ato të cilët tregon koprac me atë që u ka dhënë Allahu nga mirësia e tij, sepse ai që jep, thot, është Allahu. Këtë pasuri e gjitha është mirësi prej Allahut. Dhe po mos të isha Allahu, njeriu nuk do ta kishte. Pra Allahu është ai që begaton robin dhe jep pasuri. Dhe po vetë Allahu është ai që e bën obligim zekatin. Ai ta dha dhe ai e ka bërë obligim zekatin. Dhe këto njerëz që nuk e japin zekatin janë treguar koprac dhe nuk e nxorën atë që e kishin obligim që ta jepshin. Pra mos mendo se kjo është gjë e mirë për ta. Përkundrazi, kjo është diçka e keqe për ta, qoftë në dynja, po qoftë edhe në botën tjetër. Sepse në dynja, ata që nuk e japin zekatin do të privohen nga mirësitë e dhënies zekatit. Pra do të privohen nga mirësitë e dhënies zekatit. Pra nuk ka bereqet për pasurinë nëse nuk e jep zekatin. As nuk largohet e keqja asaj pasurie që ti posedon. Madje përkundrazi, njeriu mund të ndëshkohet me ndëshkime në dunja për shkak se ai nuk e jep zekatin, po ashtu edhe në ahiret. Dhe kjo është akoma më e rëndësishme dhe më e madhe. Do të dënohet përpara se të futet në zjarrin e xhehenemit. Mirë, po mund ndodh edhe që të dënohet duke u futur në zjarrin e xhehenemit. Pra thot, do t'i mblidhet ajo që ato u treguam koprac, pra në dhënien e zekatit saj, do t'u mblidhet rreth qafës ditën e Kiametit. Dhe prej këtij dënimi që do t'i mblidhet rreth qafës është dhe ajo që ne e përmendëm, ku pasuria e tij do t'i shndërrohet dhe do t'i kthehet në një gjarpër, pra. Në një gjarpër dhe ku do t'jetë dënim për të. Pastaj thot walillahi mirathus samawati wal ard, dhe vetëm Allahut i takon trashëgimia e qiejve dhe tokës, dhe njeriu thot pasuria ime. Mirë, për realiteti i pasurisë robit, thot shehu, thot ati nuk i takon nga pasuria e tij përveç sa ajo që ai ka veshur dhe konsumoi dhe u vjetrua. Përveç asaj që ai e hëngri dhe e mbaroi, dhe përveç asaj që ai e dha sadaka dhe e ruajti për ditën e Kiametit dhe për shpërblim. Ndërsa çdo gjë tjetër për pasurisë së tij do të hiki, thot, do të largohet prej tij dhe ai do ta lër, thot, do t'ju lër njerëzve, sepse do të shkojë tek Allahu vet. Dhe Allahu është, thot, trashëguesi i qiejve dhe i tokës, dhe tek ai do kthehet çdo gjë. Dhe Allahu subhanahu wa taala është i gjithditur për atë që veprojnë njerëzit. Pra në përfundim, thot shehu, ky ajet tregon se kooperacia me të drejtën e obliguar në pasuri që është zekati, pra njëri i tillë që tregohet kooperac në këtë të drejtë obliguar në zekat, për dhënien e zekatit, thot njëri i tillë është i kërcënuar se do të ndëshkohet me dënim të rënd në ditën e Kiametit. Dhe kjo tregon se mosdhënia e zakatit është gjunaf prej gjunafeve të mëdha.
E lusë Allah në lartësuar që të gjithë ata që janë prej atyre që e kanë obligim dhënien e zakatit, ti bëj ata që ta japin zakatin dhe të marrin mësim dhe të friksohen nga një dënim i tillë. Allah na ruaj të gjithëve. Lusë Allah na bëj dobi neve dhe juve me këto mësime të dobishme. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.